Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojmë Allahun krijuesin e gjithësisë për gjithçka. Veçanërisht e falenderojmë për nderimin dhe mirësinë më të madhe, udhëzimin tonë islam. Paqja dhe bekimi më dhe Zot qoftë mbi krejt profetët Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që ndoqën dhe do ndjekën udhën e tij të përsosur, të mirosur, të bekuar deri në ditën e fundit, ditën e premtuar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazhdojmë me temën e rëndësishme, sunnatullah, tradita e Allahut, sjellja e Allahut me njeriu individualisht ose si shoqëri njerëzore në përgjithësi, në varësi të bindjes dhe mosbindjes njerëzve, ose ndryshe lidhja shkak pasojë, sipas kanonit hyjnor, sipas rregullave hyjnore. Sot do kalojmë një temë tjetër, ligji i Allahut ose tradita e Allahut me njerëzit në varësi të kundërshtive që kanë njerëzit me njëri tjetrin. E para punës do të me sqaru fjalën kundërshti ose mos përputhje ose mos pajtim. Mos përputhja është më e gjon, pra mos përputhja mendimeve dhe qëndrimeve të njerëzve që ka sjell vazhdimisht përplasje ose deri diku edhe zhvillim kur ka qenë brenda normave, brenda rregullave. Kemi atë që është ekstreme, që është kundërshtia. Kundërshtia është, do të thotë, mos pajtim pra kur njerëzit ose grupe njerëzish janë mbartës të dy të kundërtave, përjashtuese që do jetë o njëna o tjetër. Pra, siç mund themi, mund të jetë o ditë o natë, nuk mund të jenë të dyja përherë, pra në të njëjtin kohë, në të njëjtin vend. Për sa i përket kundërshtive mes njerëzve ose mos pajtimeve mes njerëzve në shariatin islamik ose në kuptimin fetar, ka të bëjë me kundërshtinë ose mos përputhjet e mendimeve në lidhje me fetë, në lidhje me sektet, lidhje me besimet, në mënyrat se si besojnë njerëzit, dhe që ka si përpasojë në varësi të kundërshtive, ka si përpasojë dëshpërim ose lumturi, dënim ose shpërblim prej të Madhit Zot. Pika parë ose mësimi i parë ke kjo çështje është që Islami ndalon rrepsisht formës preme të qartë për kundërshtinë ose përçarjen. Mund të përshtasim shqip përçarjen. Tekstet hyjnore, Kurani, në disa ajete, profeti alayhi salatu wassalam, në disa thënie të veta, gjitha këto bashkë janë tregues i qartë dhe i formës preme që Allahu për mallin vet na ka urdhëruar që të jemi bashkë dhe mos përçahemi kurrësi dhe mos kemi kontradikta pra me njëri tjetrin. Allahu për mallin vet thon në Kur'an: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu", dhe kapuni fort për litarit, pra kapuni fort në litarin e Allahut dhe mos u përçani. Litari i Allahut, dietarët e Kuranit i kanë dhënë kuptime të ndryshme. Kanë thënë është fjala për Kuranin. Litari i Allahut është krejt feja, që është ka ardhur në Kurani, nga profeti alayhi salatu wassalam, pra udha e Zotit, udhëzimi hyjnor. Pra urdhri i të Madhit Zot është i qartë. Kapuni fort mos fesë Zotit dhe mos u përçani. Po ashtu profeti alayhi salatu wassalam ka thonë:
Wala takhtalifu fa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku. Dhe mos u përçani, është fjala për domethënë mos përputhjen e urrëtur, se do të shpjegojmë edhe ndryshueshmërinë ose larminë e mendimeve, do ta shpjegojmë çfarë është e urrëtur, çfarë nuk është e urrëtur, që i molli Zot. Pra mos u përçani, sepse ato që ishin para jush u përçanë dhe u shkatharruan. Po ashtu ka thënë profeti alayhi salatu selam, aleikum bil jamaa. E keni për detyrë të kapeni fort mas xhamatit, pa mas bashkësisë bashkësisë fetare, domethënë që i bashkon feja. Dhe ju paralajmëroj në lidhje me përçarjen, sepse shejtani është me atë që rrin vetëm. Dhe kur bëhen dy, rrinë më larg dhe kështu me radhë. Pra, është sa më shumë t'jenë musliman bashkum në numër dhe në forcë dhe në bindje, aq më larg i rri shejtani. Kjo është urdhër, domethënë paralelisht kemi urdhër për të qenë bashkum dhe ndalesë për të përçarë. Çfarë përfitimi ka nga ndalesa e përçarjes? E para punës, kjo është ndalesë, por është haram. E formës preme. Është haram. Ka i tuf do bish nga kjo ndalesë, pra nga ky urdhër, pra për mos me u përçarë. Divergjencat ose mos përputhjet e njerëzve deri në përçarje, deri në armiqësi, deri në përplasje luftarake me njëri tjetrin, këto kanë ndodhur dhe po ndodhin. Kanë ndodhur dhe po ndodhin. Në përgjithësi gjatë gjithë historisë së njerëzimit, po edhe mes muslimanëve. Ky është fakt. Gjëja e parë që duhet të kuptojmë, kur vjen një ndalesë prej të Madhit Zot ose nga profeti alayhi salatu selam, duhet me e pas të qartë mirë që ndalesa nuk vjen vetëm për një dukuri që ndodh, pra rrezikon. Nuk vjen ndalesa për atë që është e pamundur për robën. Si më thonë për shembull që mos jetoni brenda ujit, se do myteni. Më dihet që asnjëri nuk synon me jetu brenda ujit, ose mos hikni në hon, ose mos hikni mos jetoni në hapësira. Dihet që kjo është e pamundur për robën, ose në një pamundësi tjetër. Amo, për vetë fakti që Allahu pejgamberi alayhi salatu selam ka ndalu nga përçarja, atëherë gjë e parë që duhet të shkojnë në neve gjatë gjithë jetës tonë jemi në provë, që duhet të harrojmë veten për diçka që ka ndodhur dhe do ndodhi. Mjafton që ka thënë profeti alayhi salatu selam, që janë shkatërruar ato që ishin para nesh, na ka ndalu sepse e njëjta smundje, e njëjta fatkeqësi na ndodh dhe neve. Dhe nga historia islame, na vjen keq, është fakt historik që jo i herë, por ka ndodhur gjatë gjithë historisë, deri sot e kësaj dite. Tjetër, por derisa është e mundur që të ndodhi, dhe ndalesa nuk vjen vetëm për atë që është e mundur, çfarë mësimi merret nga kjo? Që besimtari me gjithë mundësitë që ka duhet t'i bëjë parandalim, pra profilaksia. Këtë hyn, profilaksia, parandalim. E para të mori dituni, e dyta të ruhet shumë, të dorëzohet Zotit, të lutet Zotit vazhdimisht, por mos me ra viktim e kësaj sprove. Dhe kjo është detyrë. Pra që të ruhesh nga ndalesa është detyrë. Dhe dihet që detyrat nuk urdhënohen prej të Madhit Zot dhe nga profeti alayhi salatu selam, vetëse për atë që është e mundur. Pra, nuk ka në shariatin islam, në ligjin islam, nuk ka urdhër për diçka që është e pamundur.
Urdhat vinë vetëm për ato që mund t'i bëjë njeriu. Dhe nuk ka ndalesë për atë që është e pamundur të ndodhi. Domthonë kemi urdhër për të bashku, është e mundur bashkimi? Po. Kemi ndalesë për mos më përça? Po, është e mundur përçarja si fatkeqësi? Po, të dyja. Tjetër, përderisa përçarja është e ndaluar nga i modhi Zot dhe nga profeti alayhis salatu wassalam, është e urrëtur ka Allahu dhe profeti alayhis salatu wassalam. Atëherë reagimi jon, domethënë shpirtënor, psikologjik, do të jetë i njëjti, do ta urrejmë përçarjen. Dhe është detyrë që me urrejt përçarjen. Unë kam dëgjuar shpesh, pra ky është parim nga parimet bazë, ajo që tham, që nuk ka urdhër në shariat vetë se është e mundur që ta kryejë njeriu, pra besimtari. Dhe nuk ka ndalesë vetë se për atë që mund të ndodhi. Pra gjinof që mund ta bëjë robi. Kam dëgjuar shumë vëllezër musliman, është për të ardhur keq, që faktin që muslimanët janë për xham e justifikojnë me atë që profeti alayhis salatu wassalam e ka parashikuar që do ndodhi. E ka parashikuar, po ka ndalu. Fakti që e ka ndalu ajo që tham, do të thonë që do ta urrejmë. Jo ta bëjmë vetë përçarjen, të hedhim benzin flakës dhe mos ta prishim gjakun fare, a thunë se është detyrë për të punuar me përçarje ummetin musliman me njëri tjetrin. Pra, ndalesa, siç vjen për alkoolin, vjen për kamadhën, vjen për vjedhjen, vjen për padrejtësinë, domthonë është janë të urrëtura, janë veprime të urrëtura. Po ashtu ndalesa vjen edhe për përçarjen. Atëherë si e justifikon veten që nuk frenohesh, nuk ruhesh ti gjinofit që është nga gjinofe të mëdha. Pra përderisa është ndaluar me diçka, është e urrëtur ke Allahu, nuk e do Allahu. Dhe përderisa Allahu për mallin vet nuk e do diçka, atëherë ka pasojë, çfarë pasojë? Mund të ketë këtë botë dhe botën tjetër, mund të ketë vetëm këtë botë ose mund të ketë vetëm botën tjetër, si ndëshkim për Allahut për çdo person që mos i e din që përçarja është e urrëtur, është e ndaluar, është haram dhe vazhdon. Pra nga kjo që thonë tash në fund, përderisa përçarja është e ndaluar dhe e mundur, i rrezik që na ka nosat, atëherë duhet me punu me i bë para ndalim. Nëse ndodh, atëherë është detyrë me u përpjek me e shmang, me e kuru dhe me largu nga vetja. Për sa i përket asaj që dënove ke muslimanët, pa fije në dyshimit, që ka ndodhur thamë dhe dënove. Profeti alayhis salatu wassalam ka thonë, betohem që do t'i ndiqni, pra do t'i imitoni në smundjet e veta, në veset e veta. Betohem pra që do të ndiqni traditet apo sjelljet e atyre që ishin para jush. Pllon për pllon, pash më pash. Pra do bëni aq të verbër në imitimin e popujve që ishin para jush, sa që është përshkruar profeti alayhis salatu wassalam, pllon për pllon, pash më pash. Dhe nëse ato do të hynë ke strofulla, me transmetim vjen strofulla dab, është një hardhuese e madhe, po ky transmetim vjen derisa ato të hynë strofull, pra me strofull, domethënë një gjallëse që ka erë të keqe, domethënë mund të jetë e vogël, aq verbërisht do t'i ndiqni ato, popujt që ishin para jush, saqë edhe aty ku s'ta merr mendja që nuk hy dot edhe aty do të hynin nga vrulli i imitimit verbër. E pyesin profetin alayhis salatu wassalam, o i dërguari i Allahut,
a është fjala për jehudët dhe të krishterët që do vijë ditë që ne musliman do imitojmë ato, do i ndjekim verbërisht? Kush tjetër, i thot profeti alayhis salam? Kush tjetër përveç atyne? Që do imitojnë, sepse për faktin se ato kanë libra hyjnor, dhe muslimanët i shohin si më afër në krahasim të tjerat, dhe fakte të tjera siç është zhvillimi teknologjik e tjera që e shohim në sot, pretendimi qytetarisë ose zhvillimet, që janë terma kështu fjalë që hudhën treg që janë bo shkak për të mashtruar shumë musliman, për të verbuar nga kjo gjë. Kanë arrit musliman sot e kësaj dite që vërtet po i ndjekin i pjesë e madhe e muslimanëve, jehudët dhe të krishterët. Kjo është e përgjithshme. Ndjekja dhe imitimi i verbër i ka bërë musliman i pjesë muslimanëve, asnjëherë nuk janë të gjithë, kur flitet për smundje, për i plagë të madhe që e ka godit ummetit, asnjëherë mos mendoni që janë 100% ashtu. Kur? Sepse gjithmonë Allahu përmendit vetë si përfaqe të tokës lën njerëz të mirë, dhe që njerëz të mirë janë me gradë e uliat e Allahut. Janë me gradë. I del borxhit pjesës tjetër, që një ke shembullin e mirë, një ke mësuesin e mirë, vetëm nëse nuk don ta njohësh drejtën, të vërtetën, atë që duhet, vetëm nëse nuk don ta gjesh kurimin e smundjes, është faji jot. Sepse Allahu gjithmonë i ka dalë borxhit robit. Pra imitimi verbër smundje e përgjithshme. Fillo ke moda, ke veshje, ke pi alkolike, ke mënyra e të shijuarit jetesës e tjera. Ke fitimi haram, ka plot. Po lidhje me këtë, ke rreziku i ngjashmërisë me ummetet që kanë qenë përpara, dhe konkretisht jehudët dhe të krishterët. Çfarë thot profeti alayhis salam? I thënë që e dini të gjithë. U ndan jehudët në 71 sekte. U ndan krishterët në 72 sekte, pra degëzime. Fjala sekt përdoret kuptimin e keq të fjalës. Dhe do ndaheni ju, do ndahet ummeti im. Fjala ummeti im, ato që janë sekte në islam, e para punës nuk guxon askush nga musliman, edhe ato që janë ahli sunnet, që janë tamam rrugë pejgamberit alayhis salam, me i quajt të dalë nga feja. Janë devijuar po jo të dalë nga feja, sepse profeti alayhis salam i ka quajt ummeti im, do ndahet ummeti im, po të ishin dalë fare ka feja, nuk do të thotë ummeti im. E para punës. Janë devijuar, po devijuar. Rrezikojnë me dalë nga feja. Mas devijimit, po, rrezikojnë. Por neve nuk kemi drejt me thonë që pse u fillon sekt, oj dal kafeja. Sa ka thënë profeti e para, pejgamberi alayhis salam i ka thënë ummeti im. E dyta, profeti alayhis salam ka thënë, a nuk ka frikë ai që i thotë tjetër qafir, pra i pa fe, i mohus. Se nëse nuk është e vërtet, kjo fjalë i kthehet atij që e thotë. Është shumë e rrezikshme. Ne që jemi ahlë sunnet, e kemi ndaluar përveç se ai që është i ditur dhe e din çfarë gjonash, e ka të qartë mirë, dhe mos i del borxhit personit dhe ja sqaron personit, ka gjunofe, ka devijim ose mohime që e qesin tjetrin prej feje. Që ka thonë, do ndahet ummeti im në 73, 73 në grupe ose sekte. Në rregull. Pyetja që lind tash, me qenë bashkuar është urdhër. Me qenë bashkuar është urdhër, është farz. Kur themi farz, do të më përpjek. Me u përça është haram, është haram. Është në lume, e formën sprem. Që do ndodhi, do më parajmërimi o boj që më urujt, dhe më punu që edhe tjera të mos bin, dhe vetë dhe tjera. Që do ndodhi, ka ndodh dhe po ndodh. Rreziku është i përhershëm. Rreziku është i përhershëm. Atëherë pyetja
që lind këtu është ku është urësia e Allahut që jep urdhër ose ndalon nga përçarja, ndërkohë që dihet në formë të preme dhe me fakte që përçarja dënovi, kanol dhe dënovi. Thamë që urdhri nuk jepet vetëse për diçka që është e mundur të bëhet, është mbrenda mundësive të njeriu. Këto është bashkimi. Thamë që ndalesa nuk vjen për diçka që është e pamundur të ndodhi. Pa është e mundur, ashtu. Thamë është fakt që kanol dhe po ndodh dhe mundohet derisa ta kish shkruajt Imam Zot. Përgjigja vjen me disa pika. Pra ku është urtësia? Pse ka ardhur kjo ndalesë? Kur dihet që në formë preme dhe shpëtu pejgamberi alayhis salam që do ndodhi përçarja e para punës. Pejgamberi alayhis salam ka thonë, nuk do rreshti, pra do të jetë gjithmonë një grup nga ymeti im, nga dhënjimtarë në të drejtën, pra do të jenë me të drejtën, me të vërtetën, gjithmonë, pra do ketë gjithmonë një grup nga ymeti profetit alayhis salam, nga musliman që do të jenë hak, në të drejtën, në të vërtetën. Dhe nuk do t'i dëmtoj ato askush nga ato që i kundërshtojnë. Me i transmetim tjetër vjen nuk do t'i dëmtoj ato askush nga ato që i përçmojnë. Ai që i përçmojnë. Derisa të vi çasti, sahati, për çasti funit deri në kiamet. Gjithmonë do të jetë një grup nga ymeti i profetit alayhis salam, nga musliman më rrugë drejt që i takojnë udhës profetike e në sunetit dhe nuk hyn ke grupet. Pra, por derisa profeti alayhis salam jep garanci që gjithmonë do ketë një grup tillë, atëherë në e para punës që kjo është e mundur, do të jetë e vazhdueshme, s'do ndërpritet kur ky grup, pra s'do ketë asnjëherë shkëputje deri në kiamet. Atëherë e kemi detyrë që më urojt që mos dalim jashtë të grupi. Pra, kjo është një nga përgjigjet e pyetjes ku është urtësia e ndalesës nga përçarja kur dihet që përçarja dënohet. Një nga këto është që ne të synojmë të jemi të këtij grupi. Pra. Tjetër, fakti që dënohet, dhe ne e shikojmë, fakti që profeti alayhis salam e ka parashikuar që kjo smundje që e kishin jehudët, janë vrarë, janë prej me njëri tjetrin, janë përçarë, janë degëzu, fillon koncept, ke bestytit e kota, ke deformimi fesë, po ashtu të krishterët kanë bërë luftra me njëri tjetrin, lufta dhe më një sekt kundra sektit tjetër. Është realisht është e atyne, si smundje është atyne. Ka kalu ke musliman, po ka kalu. Është fakt historik, është fakt aktual i sotëm, po është dobia e kësaj ndalese, pra për mos më përça, ka të bëjë me imanin e gjithë secilit, me besimin e gjithë secilit. Por derisa profeti alayhis salam e ka paralajmëruar një gjë të tillë, neve kur e shohim gjendjen e muslimanëve sot, themi, gjëja e parë që do të themi, Muhammed Rasulullah. Muhamedi është vërtet i dërguari i Allahut. Sepse fjala e tij është e vërtetë. E ka paralajmëruar dhe ky fakt i përçarjes, edhe pse neve e urrejmë, duhet ta urrejmë, na vjen keq, do të përjetojmë keqardhje, sa herë ka përçarje mes muslimanëve, po më lidhe me besimin, me çështjet e besimit. Pra, besimin në Zot, besimi në engjëj, besimi ke librat e shenjtë, besimi ke profetët. Këtu, kjo besimi, për sa i përket besimin, profecinë e profetit Muhammed alayhis salam, kjo na forcon besimin. Pse? Si kjo të gjithë shenjat e kiametit. Ka thonë dënovi kjo, dënovi kjo. Shpesh armiqtë e Islamit gjendjen e sotme të muslimanëve, që s'ka qenë kur ka gjatë dhe ka që përhapur, domethënë gjendje ka që dobët.
Kur s'ka qenë. E përdorin për t'i qitë musliman nga feja, për t'i fut dyshim ke vërtetësia dhe madhështia e kësaj feje, dhe i thonë, ja, po t'ishit juve në fe drejt, nuk do t'ishit ka i dobët, sa që jemi ne. Pra, për shembull perëndimi. Përgjigja jonë që është? Përgjigja jonë është me këtë shprehje doni me na qitë për fe ose të fuzdemi në dyshim ka ato që na kanë ardhur nga Kurani dhe nga profeti alayhis salam. Por këto që po ndodhin na forcojnë edhe më fort besimin, sepse na ka lajmëruar pejgamberi alayhis salam që do ndodhin. Për muslimanin, edhe pse flas është dukuri e keqe, e urrëtur ka Allah, ke profeti alayhis salam për çarja. Po ama, ta shohësh me sy të zemrës, të imanit, besimit, kjo është hajër, është e mirë, pse se na forcon besimin dhe bindjen në profesinë e profetit alayhis salam. Çka ka thonë Allahu është e vërtetë, do dalin. Çka ka thonë profeti alayhis salam janë të vërteta, do dalin të gjitha. Tjetër, paremrimi për mos më u përça, pra ndalesa, është nga ligjet e shariatit. Dhe të gjithë ligjet e shariatit, farzi, detyrë e formës preme, vargjipi, mustahabi, punët e mira, punët e pëlqyeshme, qenë vullnetare, nga ana tjetër, ndalesat e formës preme, harami, mekruh, të papëlqyeshme, simas grade, gjitha këto kanë zbrit prej të madhe Zot, edhe urdhat, edhe ndalesat, dhe ne kemi përgjegjësi para Zotit. Për të kryer urdhnesat dhe për të shmang ndalesave. Siç e kemi edhe pse për shembull alkooli, droga janë haram, me i shit, me i përdor, me i prodhu, vjedhja që mund të jetë krimi të gjitha, fakti që ato po ndodhin dhe janë shtu sot nuk do të thotë që neve nuk kemi asnjë përgjegjësi në lidhje me këto. Neve s'do të ruhemi. Neve të jemi, sikur se jemi të ngarkuar për të mundin Zot, jemi në sprovë këtë botë, në dynjë, në lidhje me urdhëresat dhe ndalesat, ashtu jemi në sprovë për të mundin Zot, edhe në lidhje me këtë ndalesë për të cilën po flasim, për çarjen. Ose të kundërtën e vet, jemi të urdhëruar me u bashku, me u përpjek, me qenë bashkë. Siç është i detyrueshëm namazi, agjërimi i Ramazanit, që hyke 5 shtuat e Islamit, i çik poshtë tyne, vjen edhe urdhri për të qenë bashkë, për të bashku, për të përpjek. Domethënë, fjala që çfarë rëndësie ka, ose kush urtësia Allahut, pse urdhënon për të bashku kur për çfarë do ndodhi? Po, të njëjtën përgjigje japim. Kush urtësia Allahut që na lën nga krimi, kur krimet të ndodhin, gjithë secili të japë llogari për vetën e vet. Pra gjithë secili në këtë rast tregon bindjen e vet ndaj Zotit, siç e tregon me namaz, me agjërim, me zakat, me sadaka, me kryerjen e haxhit, e tregon edhe me përpjekjet e veta që bën, pra me u bashku musliman me njëri tjetrin, me forcu lidhjet dhe me shmang për çarjes. Tjetër, nga urtësia e kësaj ndalese, është që kjo është përgjegjësi fetare, ta kapësh në përgjegjësi, është përgjegjësi fetare. Allahu ka paralajmëruar për çarjen, ka urdhëruar me bashku, po ashtu dhe profeti alayhis salam. Pra na ka dalë borxhet dhe dihet që nuk vjen asnjë ndëshkim prej Zotit, masi Allahu i ka dalë borxhet, pra e ka bërë të qartë robit. Çfarë thot Zoti në Kur'an? Wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasulan. Dhe nuk jemi ne, pra dhe me lajket, engjëjt, e ndëshkimit, nuk jemi ndëshkues derisa të dërgojmë profet. Pra që t'ia sqarojë njeriu çfarë është e ndaluar, çfarë është e urdhëruar. Pra, fjala që pse flitet për këtë urdhër, kur kjo gjë është bë fakt, nuk ka kuptim.
Dhe unë e kam gjuar shpesh, kuptohet që janë muslimanë që janë të smur me besim dobët, që i pëlqen grindjet dhe debatet, i pëlqen me ka një lloj kënaqësie, ndoshta se kuptojnë. Ka një lloj kënaqësie me bë tifozin e njëjtit grup kundër grupit tjetër dhe të gjithë bashkë janë muslimanë. Dhe përpjekjen nga gjithë palët do të jetë me u bashkuja jo me fut shkëndijat e përçarjes mes njëri tjetrit. E justifikojnë me këtë që do nolli. Po, edhe zinaja, immoraliteti dhe përhavet. Do s'do thotë kjo që muslimanë dhe burra të shi, të bëjnë zina të gjithë, sepse ajo gjë që do nolli, do bëhet sheshit. Nuk ka kurrë kjo fjalë se kjo lloj justifikimi. Tjetër, profeti Allahu dhe pejgamberi alayhis salam na mësojnë një kanun hyjnor, që një nga shkaqet e shkatërimit të popujve është nga përçarja, vjen nga përçarja. Merra si dush, si shkatërimi i një sistemi pushtetar ose shtetënor të mirë organizuar dhe të konsoliduar, deri ke shkatërimi fizik, domethënë që mund vi nga përshkallëzimi i përçarjes deri në përplasje fizike, përplasje ushtarake. Ama këto gjitha hyn ke shkatërimi moral, pastaj shkatërimi në ekonomi, në organizim si shtet, në organizim si popull, në organizim si grupe të vegjël njerëzish, deri ke ajo që mund të jetë familje. Deri ke përçarja brenda familjes. Gjëra që ne kemi pa që në kohët komunizmit dhe sot e kësaj dite. Çfarë thot profeti alayhis salam? Pra është rregull, është parim hyjnor. Pra lidhja shkak pasojë. Përçarja sjell shkatërim. Sepse ato që ishin para jush u përçan dhe pastaj u shkatërruan. Pra u përçan shkaku, pasoja dhe u shkatërruan. Tash ke përçarja, problemi nuk është kaq i thjeshtë, sepse po të shikosh 2 shekujt e fundit mes muslimanëve, përçarjet janë bosi, do të thonë si tradit në sjelljen e pjesës të madhe të umetit muslimanëve. Sidomos kur vjen puna për mbrojtjen e njëjtit sekt, në njëna palë, deri ke diskutimet në emër të fesë, me pretendimin e seriozitetit për fenë, dhe në fund fare përfundon keq. Në fund fare përfundimi është tepër i hillë. Një shembull të vogël nga koha e profetit alayhis salam. Tregon Abdullah ibn Mas'ud, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, nga dietarët e Kuranit, brezit parë për sahabëve. Në gjova thot një burr, pra në kohë profetit alayhis salam, duke kënu një ajet Kurani, me një mënyrë që unë nuk e kisha njohur profetin alayhis salam. Pra i kënim ndryshe. Dhe atëherë kanë pas të letë. E para punës, brezi parë ka qenë që jo se s'kan bo gabime, jo se s'kan pas shkarje. Kuptohet, për masat vogla, jo si në kohën to. Po ajo që ndryshon shumë nga ajo mene është reagimi atyne, mos i ta mësoshin të vërtetën, drejtën, ishte i menjëhershëm. Kurse sot ja prit se unë do bëj toba, unë do kthej, unë do përmirësohem, hiku jeta. Ato kishin vend çast, e morën vesh si është e drejta e vërteta, reagonin menjëherë. Thot, në gjove burr të kënoj një ajet Kurani, që unë e kisha njohur të kënuar ndryshe me një mënyrë tjetër nga profeti alayhis salam. E mora për dorë, pra shkuam bashk, ke i dërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja kënova dhe unë ajetin e Kuranit, ja kënova një mënyrë tjetër, dhe çfarë tha profeti alayhis salam? Të dy bashk e keni përsos, pra e keni kënu sakt, edhe pse ngjanin ndryshe. Por çaj i mëson atyre dhe neve bashk, por mos u përçani, pra kjo tolerancë në llojet e kënimit të Kuranit, sepse dihet që Kurani ka të paktën 7 mënyra kënimi, 7 lloje kënimi. Dhe kanë ndodhur edhe raste të tjera nga profeti alayhis salam,
që o ka akuzu tjetër që ka deformu Kur'anin se ka kënu me një mënyrë kënimi, kur xhamati se ka ditë atë mënyrë kënimi, edhe janë revoltu, ju kanë humbë fyt, i kanë thonë që deformu Kur'anin. Kjo nga padia, s'ka asnjë problem deri këtu. E kanë vërtetuar ke profeti alayhis salatu wassalam. Ky rast të dy e keni përsos, pra e keni kënu sakt. Por mos u përçani, sepse ato që ishin para jush, pra popujt para jush, u përçan dhe u shkatharron. U përçan dhe u shkatharron. Atëherë, jo çdo gjë ndryshe është e kundërt e para punës. E para punës. Dhe jo çdo gjë ndryshe që lejohet ka omrena tolerancës shariatit islamit, duhet t'i çoj mbartësit e secilës anë në urrëtie dhe në armiqësi me njëri tjetrin, apo thjesht edhe në ignorim të njëri tjetrit, përjashtim të njëri tjetrit. Ky nuk bën kjo mohus, kjo është i dalë feja, kjo është i devijuar. Prit. Do shkosh ke ai që është më i ditur. Kjo ndryshmëri, unë për shembull e kënoj kështu, ti e kënon kështu. Unë e mor abdesin kështu, ti e merr i çik më ndryshe. Këto janë pranueshme, pra jo çdo dy gjëra të ndryshme janë të kundërta. I shembull që kanë hënë xhamatin ton, i kurs me motra muslimane para shumë vitesh, kuptohet se s'po i bosh on mësim, po i bonte një motër tjetër, futet një sa po kishte ardha, jo? Dhe futi meselej çështje, po ke krimi i Kuranit, me që e kemi edhe këtë model, domethënë nga koha e sahabëve, po lidhe me krimin e Kuranit. Ai kursi ishte për çështje themelore të fesë, si me mor abdesin, ai ishin gra të rritura, domethënë vajza të rritura, nuk ishin fëmijë. Ça ishin nona me fëmijë. Fut mesin aty në grave, motra muslimane, vjen diku nga jashtë, jo tamam xhamati, jo. Një çështje dhe ju besoj e kuptoni se s'ka ndonjë gjë të vështirë. Ke Fatihaja kënohet Maliki Yawmiddin apo Meliki Yawmiddin. Edhe u ndan te grupe. Merr njëra në telefon një pyet, a është kështu apo kështu? Tifozlik. Çfarë do të thotë tifozlik? Muslimani kur ka një mospërputhje mendimesh ose gjykimesh, duhet gëzohet kur gjehet e vërteta, e gjeti tjetri apo e gjehet e vetë i saj, kjo kërkon që ai sinqert. Amo ta urrej tjetrin pse ai është i saktë dhe unë jam gabim, domethënë nuk e di ta mirë ose gabova, kjo s'do të ketë rëndësi për muslimanin. Për muslimanin dhe muslimanen do të ketë rëndësi me dalë pa e drejta e vërteta, e sakta. Dhe do të gëzohet se sikur e ka gjetë vetë. Kjo është shenjë tregon që i sinqert me Zotin. Nëse zemrohesh, kalon në urrëtie tjetrit, që ai argumentoi më mirë, ishte më i saktë, atëherë ti s'ke pas për qëllim me dal feja e Allahut, me urrit feja e Allahut të saktë, por ke pas për qëllim me tregu veten që di më tepër. Dhe kjo është qëllimi i ndyrë, kjo është djallëzor, kjo është nga nefsi, nga egoja. Nëse debat, zgjati debati, filloi lloj antipatie njëri grup me grupin tjetër, ishin gjitha matratara muslimane. E mor vesh për fatkeqe, mor vesh shumë e vonesme për shkruan një madhër muslimane, që ky debat e kaloi në ulërim tifozliku, kur gjatë debatit shumë turpit, shumë keq. E dini të vërtetën, e vërteta është që mund ta lexosh Fatihën edhe Maliki Yawmiddin, edhe Meliki Yawmiddin, të dy janë sakta. Një fundet shejtanin mes, i paraqet atë, i fryn gjatë debatit, se po diskutohet për çështjen e fesë, për fanatizëm për fenë, besnikari për fenë, seriozitet për fenë e Allahut, dhe du ta urrejm çdo mendim ndryshe që thosh mendimi im, po mendimi im mund të jetë gabim. Pyetet ai që më i ditur. Në fund fare përfundon në urrëtie. S'ke drejt me urrë, asnjë. Tamam.
urrehet gabimi, urrehet qëllimi i keq në fakt. Se njeriu mund gabojë nga padia, s'ka asgjë gjë. Po pyeta më. Unë mora si shembull, kanal kot profeti alayhis salatu selam, po ky diskutim po me kënimet e Kuranit. Po ama profeti alayhis salatu selam çai tha, të dy jeni në rregull. Por për çfarë parlemroj? Por për çfarë mos ju bëjnë këto diskutime, këto çështje, që të përjashtoni, ta injoroni, ta poshtroni njëri tjetrin, ta urrejni njëri tjetrin. Sepse përçarja sjell në fund fare shkatërrim. Pra shkurt, ajo që është përçarje mos përputhje e urrëtur në Islam, ka mos përputhje minimesh ka. Pse? Sepse vetë në Islam ka çështje që janë të ndryshme dhe janë të pranueshme, siç thamë 7 lexime të Kuranit. Janë ndryshme, po janë pranuar të shtata. E qartë apo? Atëherë çfarë është ndryshueshmëri ose mos përputhje e urrëtur në Islam? Është ajo që e para punës çon përçarje mes muslimanëve. Ose nëse nuk i çon përçarje të drejtë për drejtë, humin bashkëpunimin dhe lidhjen e fortë me njëri tjetrin, musliman. Çojnë në përçmim njëri tjetrit, mas përçmimit njëri tjetrit, në nënvetësim. Kaloj fazë tjetër, kaloj në urrëtie dhe nga urrëtia pastaj në armiqësi. Dhe nga armiqësia mund përshkallëzohet përplasja shumë më shumë siç ka ndodhur në historinë islame, shpesh herë. Ka ndodhur shpesh herë. Edhe i çështje tjetër ta mbyllim për sot, kemi 4 mëdhëbet që janë të katërta të ehli sunetit. Të ehli sunetit. Kur themi janë të ehli sunne wal jamaa, pra traditës profetike janë të 4 dhe të xhamatit, pra bashkimit, unitetit islam. Të janë të 4 dhe të pranueshme. Normalisht çdo musliman kudo që të jetë në botë, do adhurojë Zotin me një nga këta mëdhëbet. Po kjo s'do thotë që ta përbuzit edhe në shmojë mëdhëbin tjetër. Janë të 4 të ehli sunetit. Janë tradicionale të rrugës pejgamberit alayhis salatu selam. Çfarë është bën Shqipëri vitet e funit? Nga ignoranca dhe me njerëz të fut, domethënë pa fije në dyshimit, ndryshueshmëria dhe mos përputhja e disa çështjeve të gjitha që kanë 4 mëdhëbet e ehli sunetit, u ka fut ke kuptimi i thënies pejgamberit alayhis salatu selam që do porçat i meti im në 73 deg ose sekte. Duhet majni më mirë. Përçarja për cilën fol profeti alayhis salatu selam nuk ka të bëjë me çështjet e fikut islam, shariatit, rregullave. Fillon me rregullat e abdesit, namazit, deri te agjërimi, deri te trashëgimia. Po ka të bëjë me çështjet e besimit. Ajo që të qetë jashtë ehli sunetit nuk janë çështjet e shariatit, fetvat, që kanë të bëjnë me rregullat e shariatit, dispozitave islam, po kanë të bëjnë me çështjet e besimit, që këtë cilësitë e Allahut, që koncepti për melajket, për librat e shenjtë, për profetët, për kaderin, për saktimin e Zotit, për mirën e të keqen që janë përcaktuar për Allah deri për ditën e gjykimit për botën tjetër. Pra, çka ka ndodhur në Shqipëri, unë i kam përjetuar vetë. Kur ti thoshe unë eci si mas me dhebit Hanefit, tjetëri të akuzonte, sa shoj këshim mësu, që je sekt në vete, jo mërë sekt në vete, të 4 me dhebit dhe në telë sunetit. Janë do t'i majmë gjithë si për kokës, janë në rumë. Nuk të qetë jashtë ehli sunetit, pra praktikimi i nga ana jote e një mëdhëbit të tillë. Po ajo që të qetë janë çështjet e besimit, mos harroni këtë, sepse kanë rënë shumë muslimon viktima ke kjo pikë. Dhe nëse ka tolerancë, tu ka tolerancë, me kushtet e veta në do i sqarojmë inshallah. Ama për çështjet e besimit aty s'ka tolerancë. Për çështjet e besimit nuk ka tolerancë. Sepse çështjet e besimit më e pakta mund të çojë njeriu të bëjë kufër dhe e fundit fare Zoti na ruaj të dalë krejt për fe. A hyn ke
mos përputhjet, divergjencat e që kanë mes mëdhëbeve të katër mëdhëbeve të Ahlus Sunnetit, ke mos përputhja e përçmuar e urrëtur, ja, është tolerancë që dësh Allahu vetëm. Gjithë secili kur jepi fetva nga këto katër mëdhëbe vjen është i detyruar dhe vjen me argument. Por derisa ka argument, është në rregull. Por derisa atje mund ta ketë argumentin e fortë, në rregull. Mund ta ketë më të fortë argumentin, po kjo s'do thotë që ky është armik i Islamit. Ky ka deviju fen, jo. Në gjithë janë në rregull. Besoj se është i qartë, do vazhdojmë, është temë e gjatë, shumë e rëndësishme. Gjithë kjo temë, kanunet, rregullat e Zotit me njeriu, varësi të bindjes dhe mosbindjes njerëzve ose lidhja shkak pasojë, janë të gjitha të rëndësisë madhe, sidomos në kohët e vështira dhe me plot andrava, me plot turbullira që kemi sot. E lutim Allahun na mësoj atë që se dimë dhe na shtoj ditënin. Na jap dobi nga ditënia që na dhuron dhe na e dhuroj inshallah në të ardhmen. Na ruaj nga ditënia që nuk ka dobi. Na ruaj nga ajo zemre që zbindet për mamniti, nga uni që s'ngopet. Na ruaj nga veprat për cilave ai nuk kënaqet dhe nga lutjet që nuk kanë përgjigje. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.